nuk një një humbje në kampionat, nuk një një rival, cilë është qëllë si suksesit i këti Partizani, këti sezon. Po formula që ne luim në kampionatin në kombëtar nuk ka shumë rëndësi të niset nga e para. Nëse federata do të ndrojë formulën dhe do t'i ruaj pikët në fund, sepse kur mbarojnë të dy fazat, pikët sfumohen, vetëm vendi ngelet. Po t'i ruaj do t'jetë më interesant. Skuadrat do ta fillojnë në përgatitjen më përpara. Nuk do lëshojnë fazën e parë që ta mbledhin veten në fazën e dytë. Pra, do të ketë më tepër konkurrencë, do të ketë më tepër nivel. Ndoshta edhe kështu mund të jetë një alternativë për të afruar publikun në sallat e Pallatit të Sportit, gjë që mundohet. A është rritur niveli nga viti në vit, profesor, i voleybollit shqiptar, duke qenë se edhe rivaliteti është edhe më i madh nga sezoni në sezon? Unë mendoj që është rritur, sepse vërtet ndeshjet janë të mira, rivalizuese, me emocione, e fiton njëna dhe një kra, fiton dhe në kraun tjetër, por është rritur shtatërësia, është rritur kërcyshmëria, janë rrit elementet e voleybollit që nuk kanë ndryshim si të Partizani, si të Tirana, si të Erzeni, si të Studenti, si të Vllaznia, me skuadra që luajnë në kampionatet e tjera për rreth Ballkanit dhe Evropës. Në aktuali që Partizani ka, mund të themi se është më afër se kur krahasuar me vitet e tjera, më afër se kur titullit? Ju a thash edhe në fillim, titulli nuk fitohet sot, titulli fitohet me punë serioze, me frekuentim, me derdhe, me panëmvlecim fitohet në mendim, po ndeshjet janë kanë rallën e vetë. Dhe dëshëronit një finali titulli më derbi? Po, besoj, nuk i dihet, sepse Tirana është keq në klasifikime dhe nuk dihet se si mund të shkojë rrjedha, po ne jemi të sigurt që jemi të parët dhe do të jemi finalistë.